Pak dit pas vendosjes së një sasi e tritoli në një fasoneri në Tiranë, policia ka zbardhur ngjarjen dhe ka vënë në pranga 46 vjeçarin Edmond Arapi, i cili akuzohet si porositës i vendosjes së lëndës plasëse, mbrëmje në 25 majt në një fasoneri në pronësi të shtetasit italian Roberto Del Daido. Burime për Panorama Televizion bëjnë të ditur se gjovënja me vlerë 100.000 euro ka qenë shkaku i vendosjes së eksplozivit në derën e fasonerisë së biznesmenit italian në zonën e Freskut në Tiranë. Sipërmarrësi italian nuk pranoi të paguajë shumën që i kërkohej me forcë nga Edmond Arapi, 46 vjeç, pas mosmarrveshjeve që dyshohet se nisën për çështjen e fasonerisë. Të njëjtat burime bëjnë të ditur se 46 vjeçari ka kërcënuar disa herë Del Gaidon, duke i kërkuar të paguante shumën, për ndryshe do ta pësonte keq. Pasi italiani nuk e ka paguar gjobën, Edmond Arapi ka kontaktuar me 16 vjeçarin, duke i premtuar një shumë për 100.000 lekësh, dhe ky i fundit ka vendosur edhe tritoli në fasonerinë e Del Daidos. Agjentët e komisariatit numër 4 arritën të gjurmojnë autorin që vendosi lëndën plasëse dhe bëhet fjalë pikërisht për 16 vjeçarin, i cili u kap në kamës. Ndërkohë Arapi nuk ka folur gjatë arrestimit, ndërsa pronari italian i fasonerisë është larguar në Itali. I vetmi që ka folur përpara hetuesve është 16 vjeçari, i cili ka thënë se Edmond Arapi e ka paguar për vendosjen e tritolit.